tha se ishte për Borën. Romeo zbulon kuptimin e shenjës që dërgon shpesh Donaldi. Donald Veshaj është zyrtarisht personi më i kërkuar në Google në Shqipëri. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Interesimi për të mori hov pas hyrjes në Big Brother VIP, takimit me Borën dhe pastaj lidhja me Beatrixin. Shikuesit janë të vëmendshëm ndaj çdo lëvizje të tij dhe shpesh është komentuar një shenjë që ai bën me gishtërinë e tij. Shenja që ai formon në gishtat e dorës pas leximit që janë bërë, të tilla përdoren kur i shpreh dikujt dashurinë. Kaq mjaftoi që njerëzit të aludonin se ky i drejtohet Bora Zemanit, por nuk është kështu. Pasi kjo është shenja e Spidermanit dhe gjithashtu nuk mund t'i dedikohet Borës, e sidomos në situatën që është aktori. Këtë dilemë na e hoqi edhe Romeo përmes një postimi nga Dubai ku ndodhet momentalisht. Pikërisht me shenjën e njëjtë ai ka postuar një foto ku i bën tag Donaldit dhe zbulon se shenja e këtij të fundit që ka dedikuar për këtë.